Rikthehemi edhe një herë samitit 10 të korridorit jugor të gazit, i cili po mbahet në Baku të Azerbajxhanit, ku ka mbajtur një fjalë edhe ministrja e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku. Me prezencën e komisioneres Kadris Simpson të Bashkimit Evropian, por sigurisht me prezencën e të gjithë ministrave që janë pjesë e këtyre dy tryezave të rëndësishme dhe sigurisht ka pasur edhe një të ftuar nderi kësaj radhe i presidentit Aliyev që ka qenë kryeministri Edi Rama. Është diskutuar gjatë dhe gjerë për sa i përket të gjithë prioriteteve që kanë të bëjnë me gazifikimin e disa prej vendeve kryesore apo edhe me linjat e transmetimit të gazit, të cilat tashmë janë konkrete dhe operojnë në të gjithë Europën. Por pas agresionit rus në Ukrainë, sigurisht gazi ka qenë një nga çështjet më të rëndësishme të diskutuara për sa i përket furnizimit për të gjithë Europën, por sigurisht dhe krijimit të depozitave të sigurisë. Pasi sot flitet gjërësisht për një argjend të gjelbër që Shqipëria sigurisht kryeson ashtu si dhe vendet skandinave, duke qenë se prodhimi jon është i bazuar 100% mbi burimet e rinovueshme, por nga ana tjetër krijimi i infrastrukturës së gazit dhe krijimi i një mundësie për të pasur burime alternative, sigurisht do të jepte Shqipërisë por dhe rajonit një siguri më të lartë energjetike. Sot ka qenë një ditë e veçantë gjithashtu pasi janë nënshkruar një sër marrëveshjesh me palën azerbajxhanase për sa i përket marrëveshjeve ekonomike dhe zhvillimeve ekonomike që do të ketë midis dy vendeve në të ardhmen, sigurisht edhe një marrëveshje që ka të bëjë me heqjen e vizave për vizitorët midis dy vendeve. Ne do të vazhdojmë me takime të rëndësishme gjatë ditës së sotme për të arritur dhe në konkluzionet e tjera të zhvillimit ekonomik dhe të një përafrim tjetër të marrëdhënieve që dy vendet tona kanë prej shumë kohësh në një mënyrë bilaterale të shkëlqyeshme.